Temperaturat e larta favorizojnë infarkte tek pacientët që kanë sëmundje kardiovaskulare. Gjatë orëve të pikut, shpesh në plazhe, ka pasur raste kur kryesisht të moshuarit kanë pasur infarkt gjatë kohës që kanë qenë në ujë. Mjeku kardiolog Andri Çabeli shpjegon për ABC se një nxehtje ekstrem mund të jetë fatal. Temperaturat e larta mendohet se ndikojnë në drejt për drejt në atë që ne quajmë plakën aterosklerotike, që është ai lezioni në brëndësitë e endëve të gjakut koronare, i cili mund një moment të destabilizohet dhe destabilizimi i këtij lezioni e bën atë pastaj të predispozuar që aty të vijë të krijohet një mpiksje gjakut dhe mpiksja e gjakut e mbyll enën e gjakut duke penguar furnizimin me gjak të pjesës së zemrës dhe ky është pastaj infarkti. Nëse ne kemi një enë gjaku koronare e cila për arsyet që përmendëm më sipër mbyllet, atëherë nuk mund të kemi furnizimin adekuat me gjak të muskulit të zemrës dhe kjo çon në dëmtimin e muskulit të zemrës që është praktikisht infarkti, simptomat kryesorë të cilit është dhimbja e menjëhershme e fortë e krahërorit dhe pastaj simptomat e tjera të cilat mund të shoqërojnë dhimbjen e krahërorit, siç mund të jetë mpirja e krahut, siç mund të jetë vështirësia e menjëhershme në frymarrje, siç mund të jenë rrahjet e zemrës së çrregullta. Përshtatja graduale me temperaturën e ujit ul riskun e pësimit e infarktit. Gjithmonë rekomandohet jo vetëm nga kardiologët, por edhe nga specialistë të cilët merren me këto sportet ujore dhe me këto që përshtatet të jetë graduale. Pra ne nuk e favorizojmë këto hedhjet e menjëhershme në det, po themi mbas qëndrimit për një kohë të gjatë në temperaturë shumë të lartë në diell, menjëherë hidhesh në det në mënyrë të menjëhershme, pra ndryshimet e menjëhershme të temperaturave mund të ndikojnë për të precipituar në teren të sëmundjes pa diskutim, jo tek një njeri normal, por në teren të sëmundjes, po që shpeshherë sëmundja mund të jetë dhe fshehtë e pa diagnostikuar, pra ka plot persona që mund të kenë ngushtimet e endëve të gjakut koronare dhe mos kenë asnjë dieni dhe asnjë simptom klinike mbi këtë problematik. Mosha është faktori kryesor që ndikon në infarkt. Të moshuarit duhet patjetër që gjatë orëve të pikut të shmangin ekspozimin në diell, por jo vetëm gjatë kohës që janë në plazh. Zakonisht vlerësojmë atë që themi faktorët e rrezikut kardiak dhe faktorët e rrezikut kardiak i pari është mosha, kështu që çdo person i cili çdo mashkull mbi 40-45 vjeç apo çdo femër mbi të 50-at konsiderohet person në risk, pavarësisht se mund mos ketë sëmundje të tjera shoqëruese. Ndërkohë që gjithashtu në rast se personat janë duampirës, në rast se personat vuajnë nga diabeti, në rast se personat vuajnë nga nivellet e larta të yndyrnave, në rast se kanë një të afërm i cili ka vuajtur nga sëmundjet kardiovaskulare, risku që këta persona vjen duke ushtuar dhe sa më shumë nga këto faktorë riziku që ne përmendim, aq më të kujdesshëm duhet të jenë personat për t'u shmangur këtyre situatave apo këtyre faktorëve ambientale të cilët vërtet mund të arrisin riskun për evente madhore. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.